Drejtori i zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Petar Petković, ka deklaruar se kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk dëshiron paqe dhe deeskalim, por po u avështirëson situatën serbe në Kosovë për t'i provokuar ata që të shkaktojnë një krizë të re, dhe në këtë mënyrë ai të shmang zbatimin e detyrimeve të marra. Duke komentuar deklaratën e ministrit të ri të mbrojtjes së Kosovës, i cili tha se është vetëm çështje kohe kur policia të shkojë në veri dhe se realiteti i ri politik do ta bëjë të mundur, Petković tha se policia e Kosovës është vazhdimsi e UÇK-s. Se qëllimi i vërtet i saj dhe i ushtrisë është dëbimi popullit serb dhe keqtrajtimi i tyre siç bën gjatë konfliktit. Ai theksoi se është perëndimi që e lë Kurtin të bëjë ç'të dojë dhe se kryeministri i Kosovës është fëmia përbindësh i tyre.